Përshëndetje dashur miq të Antena Televizion, rikthehemi me emisionin Sinjal me mua Ermal Peçin për diskutuar mbi zhvillimet dhe ngjarjet më të fundit. Do të flasim konkretisht mbi atë se çfarë ndodhi ditën e djeshme në protestën e opozitës, në protestë e treta kombëtare, çfarë solli ndryshe kjo protestë, cilat ishin risitë e saj politike, por gjithashtu do të komentojmë dhe do të diskutojmë mbi qëndrimet e ashpra që pati sot zoti Berisha deri në një kërcënim që mund të sulmojmë dhe selit e Partisë Socialiste në qytete. Kjo si pasojë e gazit Loscjellës që u hodh ditën e djeshme në Tiranë, por dhe në selinë e Partisë Demokratike. Në fakt pati një panoramë mjaft të trish ku shikoi edhe afër një xhamie që u mbush me gaz dhe besimtarët dilnin, duke qenë se është dhe muaji Ramazanit. Por sikur mos mjaftonte vetëm kjo situatë, dukej sikur panorama e Partisë Demokratike pati një përplasje të ashpër me punojës të policisë cilët ishin civil. Kjo është një situatë e cila në fakt duket se tashmë e ka polarizuar klasën politike, por jo vetëm. Çfarë solli kjo protestë? Por edhe për të bërë një analizë të javës mbi zhvillimet dhe ngjarjet më të fundit, kam kënaqësinë të kem në studio gazetarin dhe analistin Endri Tafani. Tani ne dim që si e gazetar, po për sa kohë jep shpjegime, ne të fusim në lamin e gazetarist, ti je jurist, por me analiza në përgjithësi, unë dua ta heq termin, kur më thon analist ju them gazetar. Pra një njeri i mirë formuar mbi zhvillimet e brendshme mund të jetë edhe gazetar, edhe pse nuk e ke zhvilluar si profesion, kështu që mos u habit. Zoti Tafani, kënaqësi. Kënaqësi për mua. Zoti Tafani, do doja ta nisim me njëherë mbi një zhvillim si e pe protestën e thritur nga zoti Berisha ditën e djeshme, protesta e tretë kombëtare. Protesta ishte një përpjekje nga ana e PD-s për të mbajtur lart, po themi, shkallën e mobilizimit, duke qenë se rezultati i zgjedhjeve ishte dëshpërues në një farë mënyre, përsa i përket, sidomos përsa i përket PD-s, e cila ka zbritur në nivele shumë të ulta, mbas edhe po të kemi parasysh që ka qenë në aleancë bashkë edhe me LSI-n, me PL-n. Rezultati i zgjedhjeve ishte realisht më i ulti historik, për sa kohë që është futur bashkë me aleat tjerë në zgjedhje, kështu që normalisht i duhet një farë, po themi, fryme apo ngritje fryme, edhe në këtë kuadër të ngritjes frymës, mjeti më i mirë janë protestat. Pra, protestat janë ato të cilat ty të bëjnë si një parti e cila krijon një farë, po themi, aksioni politik dhe krijon një farë fryme e cila mund të mobilizohet pastaj për të kaluar në një rezultat më të mirë elektoral. Nuk duhet të harruar që vitin tjetër janë zgjedhjet për zgjedhjet bashkiake. Pra, në gjithë vendin, kështu që duhet filluar që tani me po themi, me krijimin e strukturave, me përcaktimin e elementeve që janë kush do kandidoj, si do kandidoj, në cilë zonë do kandidoj, shikohet, testohet ajo që është efektin terreni, çfarë do lloj personazhi i cili do që të bëj karrierë brenda PD-s, pra ato që janë struktura, apo ato që janë militant, apo ato që duan të bashkohen PD-s, tani kanë një vit kohë që të tregojnë veten në terren se kush janë, në mënyrë të tillë që pastaj nëse duan të kandidojnë vitin tjetër, pra kanë të kohën tani që edhe të testojnë veten, po edhe të promovohen si figura. Në këtë kuadër, protesta është një zhvillim normal i asaj, i cila është strategjia e PD-s për zgjedhjet e 2027-s. Në këtë strategji, më bëri përshtypje ditën e djeshme që në këtë protest një prej individëve të cilët mbajtën fjalimin ishte edhe zoti Ermal Asimja. Po apet Partia Demokratike dhe pse pikërisht në këto momente zoti Asimja ka zgjedhur, duke qenë se po mundohet të bëjë dhe partitë opozitare bashkë, si e pe fjalimin e tij dje. Nuk po të kërkoj që të më interpretosh fjalimin e tij se do të ishte shumë. Do më thoje çfarë po më thua tani, po të kërkoj që a do të jetë një element përbashkues Ermal Asimja dhe apo lëshon zoti Berisha terren për ta bërë bashkë partitë opozitare? Tani, pikpyetja më e madhe mbi PD-n ka qenë pikërisht hapja e PD-s ndaj elementeve të rinj. PD-ja gjithmonë ka pasur këtë problematikën që është parë si një parti hermetike në cilën vendos njërshi edhe gjithë të tjerët pastaj shkojnë mbrapa. Në një farë mënyre Berisha është edhe bekimi po edhe mallkimi i PD-s, në kuptimin që
gjithçka varet nga ajo që thot Berisha. Dhe kjo gjë e ka ndjekur mbrapa PD-n deri në ditët e sotshme, duke filluar që nga themelimi vet, duke filluar me pastrimet e intelektualëve ose atyre të cilët kanë qenë kundër Berishës në 92-shin, që ose mbani mend Gramos Pashko dhe të tjerë, e duke vazhduar pastaj me largimin e figurave të tjera nga PD-ja, të cilët pastaj u rimorën nga PD-ja në 2005-ën dhe patën një rezultat edhe elektoral në 2005-ën, u krijuan struktura si puna e kopit në 2005-ën, pra kjo pjesa që herë afrohen dhe herë largohen figura në PD-ja është një pjesë, po themi, historike e PD-s, por në fundit ajo që ne kemi parë në histori është që është Berisha ai që vendos praktikisht kohën e mirë dhe kohën e keqe në PD. Dhe kjo e bën që ta shikosh me skepticizëm çfarë roli ose apo çfarë pushteti mund të kenë aktualisht figura si Ermal Amsimja. Pastaj për tepër të rritet pikë pyetja në kuadrin e asaj që ti ke figura vetë brenda PD-s, si puna e Salianit, për shembull, të cilët janë sulmuar sepse kanë bërë aktivitete brenda, pra ti jep dy mesazhe të kundërta njëkohësisht. Pra merr njerëz jashtë partisë për treguar që partia po hapet, ndërkohësisht ata që janë brenda partisë goditen. Dhe ky është një sinjal konfuz për mendimin tim, i cili pastaj të bën të jesh shumë skeptik për atë që çfarë mund të arrihet me lëvizje të tipit të afrimit Ermal Asimis apo çfarë lloj personazhi tjetër. Në këto zhvillime, ju thatë që zoti Berisha vendos kur do të jetë koha me re apo me diell. Në këtë moment që është Partia Demokratike, ju vetë si e shikoni, kohë me re, me diell? Në mënyrë se si po e drejton zoti Berisha? Ajo që më bën përshtypje është fakti që elementet e tjerë, pra gjithë ata që janë afër Berishës, asnjëri prej tyre nuk ka, po themi, një akses në terren tek elektorati. Pra nuk ka një figurë të fortë që mund të ketë akses në elektorat për ta mobilizuar elektoratin që të kryejë veprime të tilla. Pra hiq Berishën, asnjëri prej atyre që janë aty rreth tij nuk e ka atë efekt që të gjallërojë turnën. Dhe kjo ka ndodhur edhe për faktin që Berisha e ka monopolizuar gjithë pushtetin dhe ka ngritur atë kultin e individit brenda PD. Tashmë është shumë e vështirë që të krijohet një kult tjetër individi brenda PD. Ishte zoti Basha që u tentua si lider, por dhe me goditin që mori edhe me lëvizjet e mëpasme që bëri, u pa që nuk është se kisha arritur të krijonte atë kult individi brenda PD-s. Dhe kjo e bënte që në mungesë të një pike reference, njerëzit i rikthehen referencës vjetër, siç është referenca e Berishës. Dhe si thua është edhe bekimi, por është edhe mallkimi, sepse për sa kohë që ti je aty nuk jep mundësi askujt tjetër që të shkëlqejë apo që të kthehet në pikë reference. Dhe çfarëdo lloj personi, si po flasim për shembull Salianin që ti rikthimi prapë, sado që mundohet Saliani të bëhet pikë reference, ti e godet. Pra ti nuk i jep me mënyrën se si e drejton partinë, ti nuk i jep mundësi të tjerëve të shkëlqejnë. Nuk jep mundësi të tjerëve që të kthehen në pika reference brenda PD-s. Dhe kjo pastaj e bën jashtëzakonisht të vështirë, po themi, jo vetëm zmadhimin e votës elektorale, por e bën të zymt edhe planin afatgjatë. Pra Berisha duhet mendoj për një PD matan Berishës. Pra çfarë do ndodhë kur Berisha mos jetë më? Ajo parti çfarë do ndodhë? Pra, sepse në qoftë se ti, po themi, rrit një figurë politike, pra lë dikë që të zhvillohet politikisht dhe të kthehet në pikë reference, në moment që ti largohesh, ja le partinë në dorë sigurt. Nëse ti nuk lejon as pikë reference për sa kohë që je i gjallë, kjo bën pastaj që në momentin që ti largohesh në skenën politike, nuk e askush tjetër që të ketë mundësi të marrë dorë dhe pastaj ai strukturë të shkrihet apo të dobësohet apo të diçka tjetër. Shiko, kapim rastin në botë. Në botë eksperjenca e çdo lloj lëvizje partijake të tjera ka qenë në kuadrin e asaj që kur një person apo një lider e shikon që koha e tij po mbaron. Sepse janë ligjet natyrës, domethënë, edhe ti nuk mund të jesh 120 vjeç në krye të PD-s, domethënë. Gjithmonë piketojnë një që është Benjamini apo lideri i ardhshëm dhe e mbajnë pranë vetes.
dhe i japin del që dal funksione. Mund të duket praktik jo dhe aq demokratike, jo dhe aq, si por është një mënyrë. Por është një mënyrë të cilën e bëjnë që të gjithë. Pra, dal që dal ti krijon një figurë e cila i delegon pak a shumë pushtetin dhe autoritetin tënd, dhe shikohet që është Benjamini jot pashpartisë, edhe është designated leader. Pra, lideri që do është i destinuar për ta marrë. Më thoni, a ka PD një të tillë? Për momentin sot jo, por më gacmove... Por ka ardhur momenti që ta bëjë një gjë të tillë. Dhe momenti jo vetëm ka ardhur, po kalon në mënyrë të frikshme, se sa më shumë kohë kalon, aq më vështirë bëhet që ky që është lideri i ardhshëm të PD-s të ketë mundësi që të promovohet, të dihet kush është, të krijojë autoritetin e vet, dhe nesër pas nesër mos të jetë Berisha që ngret turmat në protestë, po duhet të jetë ai person i cili pra arrin një kohë në të cilën është si puna e daljes në pension, e kupton, ti e ke takatën deri këtu dhe pastaj duhet të vitin tjetër që ta delegosh, sepse edhe mundësitë fizike janë praktikisht të vështira për të ushtruar në një moshë. Zoti Tafani më ngacmove pak në fakt. Po Edi Rama po tenton të lënë një pasar, sepse dhe vetë duket sikur ai tashmë ka të paktën 8 vite kryetar opozite, sa vajti do veja 16 vite kryeministër minimalisht, se nuk e di më, mund ta çojë 20 vite. Edi Rama ka mund ta përjetoj dhe pse atë që po përjeton PD-ja sot. Po Edi Rama është në kulmin e pushtetit vet. Nuk është se Edi Rama është në opozit. Dhe për më tepër, Edi Rama është jo vetëm që është në kulmin e pushtetit vet, po ka dhe avantazhin e moshës. Ka 20 vjet diferencë me Berishën. Dhe kjo e bën Ramën që të ketë, po themi të jetë të paktën edhe 10-15 vjet tjera të jetë aktiv në politikë. Dhe kjo e bën atë që për këto 10-15 vjet për cilën ai është aktiv dhe do jetë aktiv në politikë, mos ta ndjej nevojën e përcaktimit të një lideri të ardhshëm. Apo mund të jetë edhe aq i papërgjegjshëm sa thot pas me kiametit, le të bëhet ç'të bëhet me PS-n. Dhe Luigi 14 apo i 15 e kishte pas me u përmbyt gjithçka. Po Luigi 14 ka qenë mbreti i diellit, që thoshte shteti e mund, po mbas këtij ky do e ketë pasur këtë se. Po mund të jetë i tillë, po janë raste të ndryshme sepse është pushteti është tjetër gjë, pra Berisha është në opozitë ose PD-ja është në opozitë prej 2013, tani po bëhet janë bërë 13 vjet që është në opozitë. Dhe jo vetëm kaq, po edhe mosha, diferenca në moshë bën të tillë që normalisht ti duhet t'i lësh, duhet të projektosh të ardhmen, dhe kush është projektimi i të ardhmes PD. Pra, nëse ti PS-n thua kush do të drejtojë PS-n në të ardhmen, tani që thua ti paktën për 10 vjet është Rama, domethënë sikur ta pyesësh njërin në rrugë, për 10 vjetët e ardhshme, a do jetë Rama krye? Po e dim që Rama do. Po ti bësh pyetjen 10 vjetët e ardhshme, do jetë Berisha në PD? Fillon pikpyetja. Çdo njeriu që ta kapësh në rrugë të bësh këtë pyetje dhe është pavarësisht krahut politik. Dhe kjo është e para njëherë për shkak të moshës. E dyta njëherë për shkak të pozicionit që ka, domethënë je në opozitë dhe normalisht të duhet më shumë punë kur je në opozitë në Shqipëri për të ardhur në pushtet, sesa kur je në pushtet për të ruajtur pushtetin. Për mënyrën se si funksionojnë gjërat në Shqipëri. Pra ti mund të jesh edhe 80 vjeç dhe të jesh kryeminist dhe ke më të lehtë të mbash pushtetin, se sa ti je 80 vjeç në opozitë që duhet mobilizosh njerëz për të ardhur në pushtet. Pra është jo vetëm mosha e shtyrë, por është pozicioni, aktor është dinamik. Pozicioni, po, patjetër. Fakt qofse qëndrojmë me këto zhvillime, zoti Tafani, deklarata e sotme e zotit Berisha në një moment e quajti një nga protestat më masive që arriti qëllimit, dhe në anën tjetër ka bërë një palajmërim duke qenë se policia e shtetit dje ka hedhur gaze edhe në selin e Partisë Demokratike, dhe ka thënë ndër të tjera që mund të sulmojmë, pra ka kërcënuar me një sulm ndaj selive të Partisë Socialiste. Çfarë sjell kjo? Nuk ka përçuar asgjë. Domethënë, nëse do ketë ndonjë që do fillojë të bëjë këtë veprim ndaj. E para njëherë është ti po akuzon policin, pra po akuzon për një veprim antiligjor, dhe teorikisht i përgjigjesh me të njëjtin veprim antiligjor. Pra, po jo policisë tashmë, po Partisë Socialiste.
Pra, në këtë kuadër ti vendos një ekuivalencë, domethënë e shan tjetrën që është kriminal, ndërkohë që bëhesh vetë kriminal, po themi, shkelës i ligjit. Pra, në kuadrin e parimit, po themi, moral, nuk më duket ndonjë fitim i madh për PD-n që ta bëjë një veprim të tillë. Për më tepër do t'i japi shkak PS-s që të akuzojë atë që ka bërë vazhdimisht. Domethënë PD-ja është një parti e dhunshme, këta nuk dinë të bëjnë shtet, këta vetëm bëjnë rëmuja, bëjnë trazira, nuk janë si forcë, po themi, e qartë, me vizion të qartë për qeverisje, por thjesht janë një grup njerëz që duan të bëjnë zhurmë. Dhe në këtë kuadër nuk më duket një lëvizje po themi, e zgjuar për të bërë. Kjo nuk është bërë lëvizje, domethënë është një çike ngjashme në 1991-shin, mos harrojmë, domethënë kur ka ndodhur ngjarjet e Shkodrës në 91-shin, ka qenë sulm ndaj selisë Partisë Punës në Shkodër, në cilën u vranë dhe disa veta, por nuk është se ishte ndonjë po themi situatë e ngjashme me situatën që është tani. Kështu që të projektosh një situatë 1991 në 2026 tregon që në një farë mënyrë ti nuk ke më çfarë të japësh kësaj partie. Domethënë rasti i Berishës është pikërisht ajo që rikthehemi te pjesa tjetër. Nuk ka kuptim një sjellje e tillë sepse tregon që ti nuk arrin të japësh zgjidhje e duhur situatës tani dhe ti mundohesh të veprosh me patterns, pra me idenë si kam vepruar diku, do veproj tani. Gjë që nuk funksionon, të paktën në Shqipëri, sidomos sepse kemi 35 vjet diferencë. Dhe është dhe janë të tjera gjëra që do t'i japi zgjidhje PD-ja. Dhe zgjidhja e parë e madhe është gjithmonë roli i një leadershipi të ardhshëm, që nuk është përcaktuar. Unë këtë e shikoj si problem më të madh PD. Pra, njerëzit duhet mësohen me idenë post Berishës. Sepse është fizike, domethënë koha është e pamëshirshme për gjithë, domethënë njerëzit duhet mësohen me këtë. Dhe ata që janë rreth rrotull, jemi të gjithë të bindur që asnjëri prej tyre, megjithëse kanë vite që janë në politikë, nuk e kanë staturën për ta zëvendësuar. Është vërtet, edhe po të shikoj edhe fjalimet dje ishin. Ti shikosh njerëzit që janë afër ti dhe që kanë vite, pra ti ke qenë pranë Berishës për 20 vjet, për 30 vjet, ka raste si Tritan Shehu që ka qenë në fillimi, domethënë, a është ai që mund të marrë në dorë fatin e PD-s? Ti ke personazhe të tjerë si ata të cilët pastaj u goditën si grupi Bashës, por ata kanë 10 vjet apo më tepër që janë në politikë. Ata ikën gjithë. Ata ikën gjithë një pjesë. Dhe e kam fjalën këtu. Sabotoi një pjesë. Pra, një pjesë që qenë pranë Bashës ose që tani janë rikthyer te PD-ja, edhe ata duket sikur nuk e kanë staturën dhe tu të rikthehemi tek ajo që ka qenë ndër protesta dje. Nëse mbani mend ishin grupe deputetësh që përplaseshin. Pra, jashtë listë PD-s me disur Gazbardi, se nuk do të përmendja emra. Po ishin të tjerë, të cilët kanë qenë dikur me Bashën apo ishin ne. Se do të këta që u përplasën me policinë. U përplasën, po pse u përplasën? Ata u përplasën për të krijuar një farë legitimiteti për veten e tyre, për të forcuar pozitën e tyre brenda PD-s, për të treguar që ne jemi këtu dhe ne po themi jemi ata të cilët nuk e kemi problem për plasën me policinë, ne jemi ata të cilët mund të marrin në dorë fatet e PD-s etj. Pra, ajo goditja aty nuk ishte aq për t'i dhënë zgjidhje problemit të PD-s imediat, sesa promovim i vetvetes nëpërmjet aksionit në një farë mënyrë deri diku. Zoti Tafani, ata mendojnë që mund të promovojnë veten, por në anën tjetër, pavarësisht mënyrës, a është normale që një deputet të godasi apo të tërheqë apo të largojë një polic? Çfarë mesazhi japin opinionit publik? Tani në kuadër të asaj që është, po themi, promovimi vetes brenda veprime të tilla, mos harrojmë. Po i afron elektoratin gri kjo apo i largon? Ata nuk e kanë hallin të elektoratit gri, halli i tyre është brenda radhëve të PD-s. Pra, ata duan të legjitimohen brenda PD-s, ata nuk duan të legjitimohen brenda tek elektorati gri, sepse po të ishin te elektorati gri përgjithsisht është larg veprimeve të tilla. Por militantët, aktivistët, ata që janë antar të PD-s, normalisht shikojnë ose të paktën thonë ky është njeriu që po themi ka
ka guximin të përplaset me policinë, ka forcën, ka atë energjinë për të kryer veprime të tilla. Pra, ata e kishin për PD-n, nuk e kishin për elektoratin ngri. Ishin për forcimin e pozitave të veta brenda PD-s, që mund të duket çike sforcuar, themi atë që është, sepse ka edhe plot mënyra të tjera të cilat mund ta bësh këtë gjë. Se aksioni politik nuk ngelet vetëm që u përplasë me një policë në një protestë. Ti duhet të jesh lider për mbi të gjitha duhet të jesh lider për vizionin që ke. Për vizionin, është vërtet. Dhe vizionin që ke për të ardhur në pushtet. Dhe vizionin që ke për të dhënë drejtim ose vizionin që ke si mund të drejtohet Shqipëria më mirë. Si mund drejtohet Shqipëria. Kjo është ajo që ty të bën si lider dhe ti i merr njerëzit dhe i çon tek vizioni jot. Ky është lideri. Nëse ti nuk ke këtë vizion që ti marrësh, pra ke krijuar imazhin si do jetë Shqipëria e ardhmes edhe si do vinë pushtet, dhe ti marrësh njerëz dhe ti çosh aty, por bën veprime që çfarë kanë qef njerëzit? Kanë qef këtë, atëherë unë do bëj ti nuk je më lider, ti je follower, ti je ndjekës. Je ndjekës. Dhe ku je ndjekës? Je ndjekës i turmës. Pëlqen turma që të bëj këtë gjë, ti shkon mbrapa. Pëlqen turma të bëj një gjë tjetër, ti shkon mbrapa. Këto protesta e kushtëzojnë Edi Ramën apo shikon të pamundur që të shqetësohet për këto protesta? Për çfarë të shqetësohet? Që opozita po del në shesh. Rama hallin më të madh. Dhe këta kërkojnë qeveri teknike pa Edi Ramën. Po pse duhet ta bëj Rama një qeveri teknike pa Edi Ramën? Se e kërkon Partia Demokratike. Po mirë, këto PD-ja kanë nuk e di sa vjet ka e kërkoi të para zgjedhjeve dhe nuk ose i eci apo ja. Po, e vërtet është. Por tani po ndryshojnë modul. Që qeveri teknike pa Edi Ramën, thonë. Një qeveri tranzitore do vendosin një kryeministër që nuk është dhe do përgatisi terrenin. Në janarin e 2025, shkurtin e 2025, marsin e 2025, është përfolur kjo, qeveri teknike, para se të futeshim zgjedhje, apo ja. Shumë përfol vjet. Para se të futeshin zgjedhje, u përfol do bëjmë qeveri teknike, do i kërkojmë Ramës qeveri teknike, bla të tjerë. U arrit gjë? Ja. Çfarë ka ndryshuar nga janari apo shkurti 2025 me shkurtin e 2026? Asgjë. Pse duhet, pra, bile në shkurtin e 2026, PD-ja vinte nga, po themi, nga një rezultat, në shkurtin e 2025, PD-ja vinte nga një rezultat elektoral i 2021, në të cilin kishe 600 vota. Dhe ishte teorikisht me shumë numra, dhe deputet kishe më tepër në parlament. Tashmë në shkurtin e 2026, është me 500.000 vota dhe me më pak deputet në parlament. Pra, është në pozita akoma dhe më dopta. Dhe Rama kalojnë në 70 deputet, kalojnë 80 deputet. Pra, shiko shkurtin e 2025, shiko shkurtin e 2026, Rama jo vetëm që nuk është dopsuar, por është forcuar akoma më tepër. Atëherë pse duhet lëshoj? Se është ndryshe kur forcohet tjetër dhe ti arrin t'ja imponosh. T'ja imponosh. Po nëse nuk arrit do t'i imponosh, është e vërtetë. Po, domethënë, kjo më duket nga ato, po themi, wishful thinking, thonë në anglisht, që ti ke ato ëndra me sy hapur. Po, ëndra me sy hapur. Që ti mundohesh edhe pastaj del edhe si i papërgjeshëm, paktën në sytë atyre të cilët janë më serioz, del si i papërgjeshëm kur thonë, po unë do e bëj këtë që të bëj qeveri teknike, po si do e bësh ti që ta bëj qeverinë teknike? Domethënë, që të bësh? Rrezik bojkotin zgjedhje, po bojkotoj zgjedhjet. Ne kemi eksperiencën e bojkotimit zgjedhjeve në 2019. Rama u futi vetëm zgjedhje. Po, është vërtet. Dhe i tha bota, i tha po shumë rregull, pa vazhdo zgjedhje dhe që të gjithë janë njohur zgjedhje 2020 dhe ishte katastrofë për PD-n. Që të bësh? Do bësh mosbindje civile, dështove me mosbindje civile. Njerëzit nuk vazhduan punën e të tjerë. Domethënë, më thuaj mekanizmin, unë jam dakord, okay, që të jetë një gjë. Po kush është mekanizmi? Dhe kur vjen puna te mekanizmit do e bëjmë gjithë shmangen, e thon po, kemi për ta bërë, ke për ta parë të tjerë. Më thuaj praktikisht diçka se si e bën këtë gjë. Në ata se thon, po pikërisht pra, kur ti nuk e thua, atëherë dukesh që je duke ndërtuar një narrativ të gabuar. Një narrativ e cila të bën ty që të dukesh jo serioz. Dhe nuk është mirë që PD-ja që të kryej veprime të tilla. Për shembull, ajo që duhet ishte emergjente për PD-n tani, për mendimin tim, ishte gjetja e figurave që do jenë për zgjedhjet e 2027. Pra, është vërtet. Pra, kë mendon tani ti për 2027-ën, kush do jetë në Shkodër, kush do jetë në Tiranë,
kush do jetë në Vlorë, kush do jetë në Durrës, kush do jetë në Korçë. Po themi këto që janë qytete kryesore, sepse të duhen qytete kryesore. Dhe në momentin që ti i piketon këta njerëz që do jenë, ti duhet të ndihmosh ata që të njihen elektorat, që të fillojnë, pra duhet të fillojë fushata që tani për 2027. Kjo duhet të jetë kryesorja për PD-n. Dhe PD-ja për momentin nuk është duke bërë këtë, është duke marrë me diçka tjetër e cila e bën që të humbasi kohë dhe të humbasi edhe elektorat dhe të shkojë në zgjedhjet e 2027 e pa përgatitur. Endri, qofse që ndojmë në këto zhvillime, Edi Rama në bordin e paqes, çfarë simbolike ka, çfarë përfitimesh mund të ketë Shqipëria, çfarë përfiton vetë Edi Rama si kapital politik? Këto janë tre, pastaj do të bëj edhe një pyetje tjetër që lidhet me drejtësinë, por dua në ana e diplomacisë të ma analizosh pak si e shikon si një njeri i cili ke njohuri shumë të mira për këtë qasje. Po, duhet kuptuar pse lindi Bordi i Paqes. Bordi i Paqes lindi sepse kemi një rënje të strukturave, po themi, rënje strukturave që duhet të ishin ato që të jepnin zgjidhje konflikteve. OKB-ja është ndërtuar pikërisht për këtë gjë. OKB-ja është ndërtuar për, po themi, për të dhënë zgjidhje konflikteve dhe është ndërtuar si infrastrukturë një rendi të ri botror që në 1945 ai kthej. Po tashmë e kemi arritur në atë pikë që e shikojmë që OKB-ja nuk funksionon më. Dhe kjo është e frikshme. BE-ja, politika jashtme e BE-s është nul, është jo ekzistente. Dhe kjo është e frikshme. Dhe atë që po bëjmë për më tepër është që kemi një rritje të agresionit nga ata që shpesh konsiderohen si aksit keqës, Rusia, Irani, Kina, Korea. Dhe kjo gjë e bën situatën, rendin në të cilin jemi, e bën të pasigurt. Sepse strukturat ekzistuese nuk kanë dalë, për mendimin tim, në jashtë funksionit dhe jashtë skopit tyre. Tani, për dë një shembull. E ke parasysh se çfarë është policia e moralit në Iran? Jo, nuk e kam parasysh. Policia e moralit janë e kuptoj çfarë është domethënia, po po. Janë ca gra kryesisht, të cilat dalin në rrugë dhe nëse një femër po them dele pa shoqëruar në një mashkull apo nuk ka vendosur ferexhe apo nuk ka vendosur, e marrin, bën bashk 4-5 gra në këto policia moralit dhe kanë të drejtë ta arrestojnë dhe ta rrahin. Ke plot pamje në të cilët ata e marrin femrën, e arrestojnë apo thrasin furgonin e policisë, e ndalojnë derisa vjen furgoni i policisë dhe e kapin prej flokësh e fusin brenda. Kjo është policia e moralit në Iran. E kuptoj nga terminologjia. Kjo një grua që ishte kreu i policisë Iranit. Një femër ishte kreu i policisë Iranit. Është në OKB kryetare e Komisionit për mbrojtjen e drejtave të grave. Tani, më thuaj çfarë paradoksi është ky? Paradoks që nuk i vë dot temën. Atëherë, si mund të presësh ti që kjo të mbrojtë të drejtat e grave? Ky person i cili aktualisht shkel të drejtat e grave. Domethënë është si thua po ngrej një komision për mbrojtjen e ebrejve dhe po vendosim Hitlerin në krye të komisionit. Është vërtet fiks. Domethënë nuk ka lidhje. Mënyra se si duhet të funksionojë OKB-ja duhet të jetë ndryshe. Tani janë nisur përpjekje për reformimin e OKB-s, por ka ngelur një strukturë ngurtë që në 1945 në të cilën rendi botror ka qenë ndryshe, nuk ka pasur shumë vende, për shembull kur është ndërtuar OKB-ja, shumë vende të Afrikës nuk kanë qenë aty, sepse kanë qenë në proces dekolonizimi e tjerë, kanë qenë shumë vende në cilat kanë qenë edhe nazi, të cilat nuk kanë qenë aty, e tjerë. Dhe tani rezultati kush është? Rezultati është që po të shikosh në vendet e atyre që janë antarë të OKB-s, shumica e tyre nuk janë vende demokratike. Nuk janë vende që përmbushin standardin e një vendi demokratik. Shumica janë me diktator, apo monarki absolute, apo po themi demokraci falso, pra ku zgjedhjet i fiton një parti e vetme, gjithmonë, etj. Dhe kjo ka kthyer dhe në OKB në një mekanizëm i cili nga bashkëpunimi që duhet të ketë për zgjidhur një situatë, tashmë ka vajtur në drejtim të
Okej, me shumicë votës është kjo dhe pengesa e fundit ka ngelur vetëm Këshilli i Sigurimit, në të cilin janë 5 antarë, domethënë, të cilët për fat mirë akoma janë 3 janë demokraci, si puna e Britanisë së Madhe, Francës dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe 2 janë diktatura, Rusia dhe Kina. Dhe kjo e ka bërë që Këshilli i Sigurimit të jetë i paralizuar dhe komplet struktura e OKB-s të jetë e paralizuar në gjetjen e zgjidhjet e konfliktit. Dhe të kthehemi, konflikti në Gaza. A u zgjidh konflikti në Gaza nga OKB-ja? Jo. A u zgjidh konflikti në Ukrainë nga OKB-ja? Jo. Kush ishte personi që në një farë mënyrë vuri armëpushimin në Gaza dhe e detyroi palët që të heshtin armët? Ishte Shtetet Bashkuara të Amerikës me Trump, apo jo? Është vërtet. Me planin me 20 pika, i cili i detyroi palët që tuleshin. Po nuk i detyroi OKB-ja, i detyroi Trump. OKB-ja ka humbur fuqi. Dhe e njëjta gjë dhe me rastin e Ukrainës. I detyroi njëri Rusin dhe Ukrainën që tuleshin tolin? Jo, nuk i detyroi asgjë. I detyroi OKB-ja? Jo, i detyroi BE-ja, që është jo, nuk i detyroi. Kush i detyroi? Trump. Pavarësisht pozicionit që unë nuk jam dakord me mënyrën se si bëhet presion Ukrainës. Por thelbi është që aktorët kryesorë që implementojnë. Po pse Trump e bën këtë gjë dhe nuk e bën OKB? Tregon që ka një mungesë veprimi nga ana e strukturave ndërkombëtare. Dhe në këtë kuadër të mungesës së veprimit të strukturave ndërkombëtare, ngrihen struktura si puna e Bordit të Paqes, i cili është ngritur për, po themi, duke mbështetur një rezolut të OKB-s që është për Gazën, për planin 20 pika, por njëkohësisht i jep, po themi, ka dhënë të drejtë vetes që të ndërmjetësojë apo të japi zgjidhje edhe për konfliktet e tjera në botë. Pra, Bordi i Paqes nuk është vetëm për Gazën, është edhe për konflikte të tjera të mundshme që mund të ndodhin në botë. Kur kuptohet është i përqendruar te Gaza, me që është konflikti më i nxehtë, por ka edhe të tjera. Dhe kjo është bërë në një farë mënyrë se s'ka vepruar OKB. Tani BE-ja dhe gjithë ato që janë vende perëndimore e shikojnë me sy të dyshimit këtë gjë, sepse e shikojnë si një zëvendësues të OKB-s, pra si një konkurrent të OKB-s. Si një konkurrent, po. Dhe si një konkurrent edhe të BE-s në kuptimin e politikës jashtme që duhet kishte BE-ja. Që duhet kishte BE-ja, po, s'është. Për këtë arsye e kanë, pra e shohin dhe nuk morën pjesë, pra e shohin si vëzhgues, por nuk marrin pjesë, pra nuk angazhohen për të futur brenda në atë bord, sepse e shohin si konkurrent të strukturave të një rendi botëror në të cilin BE-ja mendon që duhet ekzistojë akoma si rend botëror. Personalisht unë mendoj që duhet ekzistojë si rend botëror, them atë që është, por duhet reformuar OKB-ja nëse duhet shpëtuar ky rend botëror. Logjika është Gjarpri thotë jeton nëse ndryshon lëkurën, po se ndryshon lëkurën. Dhe ideja është që OKB-ja duhet reformohen, por nuk ka asnjë tentativë në BE-ja e cila do të ruajë të rend botëror që të reformojë OKB-n apo të reformojë politikën e vet jashtme, që të jetë produktive. Dhe këtu duket sikur BE-ja është e paralizuar nga pamundësia që ka vet për të dhënë zgjidhje problemit dhe duket e paaft të konfuze, dhe Trump del me këtë zgjidhje. Tani rasti i Shqipërisë, cilat janë përfitimet tona. Ne duhet kuptojmë, jemi në këtë realitet, në të cilin OKB-ja nuk funksionon, politika jashtme e BE-s nuk funksionon. Infrastruktura e gjithë e ngritur nuk funksionon. Ne jemi me dyshim nëse edhe NATO mund të funksionojë, nëse Shtetet Bashkuara të Amerikës mund të angazhohen apo jo në një konflikt mundshëm të ardhmen. Në këtë kuadër, të futesh në një vend të tillë, pra në një strukturë të tillë, në një farë mënyrë bën sens nga ana e kërkimit të sigurisë për veten tënde si kombë, duke qenë se ti si kombë akoma nuk e zgjidhur çështjen kombëtare. Çështja kombëtare lidhet me Kosovën. Pra, nëse pak a shumë kufijtë e Shqipërisë janë, Republikës së Shqipërisë janë të paprekshme në një farë mënyrë të garantuar, sepse janë një strukturë si NATO e tjerë, pra mënyra se si janë ndërtuar gjërat. Kosova është më e ndjeshme. Kosova është ajo që është problematike. Dhe ti nuk ke mundësi, pra të duhen aleat për në një moment kur ti po shikon që çdo strukturë në të cilën ti bën pjesë është duke u shkërmoqur. Sepse mund të shkërmoqet dhe NATO nesër. Nëse shkërmoqet NATO nesër, kush do na ngeli aleat ne? Dhe po ta bësh re, dy në ata të cilët ne kemi pasur aleat ushtarakisht. Në kuptimin e marrëdhënieve më të ngushta ushtarake ka qenë Turqia dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Turqia që ka demonstruar veten në 97 për garantinë e territorëve të Republikës së Shqipërisë.
dhe Turqia është në bordin e paqes. Njëkohësisht Shtetet Bashkuara të Amerikës që ne thotë cilët e kanë ndihmuar pavarësinë e Shqipërisë edhe në luftën e parë botërore, edhe në pavarësinë e Kosovës në 99. Se ne bëhemi sovranist duke harruar historinë. Dhe prap janë këtu. Pra, këto dy vende të cilat ne kemi në një farë mënyrë interes strategjik për ruajtjen e integritetit territorial të kombit shqiptar, janë aty. Kështu që dhe ne teorikisht duhet të jemi aty. Çfarë rrezikojmë? Rrezikojmë që Evropa të na shikojë me sy të shtrëmbët. Pra, Evropa nuk do donte shumë që të ishte një, po themi, një Hungari e dytë brenda BE-s. Dhe për sa kohë që ne jemi në procesin të integrimit BE, kjo mund të ketë një feedback negativ, pra mund të ketë një ndikim negativ në udhëtimin total të BE-s. Se sa do jetë ky efekt negativ dhe sa pozitiv do jetë fakti që ne kemi hallën e sigurisë kombëtare, për mendimin tim, për momentin ka më shumë vlerë në këtë situatë të pasigurt të siguria kombëtare e Shqipërisë. Është vërtet kjo. Sesa integrimin BE në kuptimin e primar, pra të fjalë, ka disa gjëra që janë primare. Siguria kombëtare është mbi gjitha primare, sesa një marrëdhënie më ngushtë apo ekonomike me BE-n. Dhe ky është mendimi, por çështjet nuk ushtruan kështu edhe në parlament edhe në këto të tjera, nuk ushtruan në kuptimin e analizës për të parë se çfarë po ndodh, nuk ka ndonjë analizë parlamentit tonë dhe do diçka, do të thonë një hajde votojmë se është Amerika aty dhe Iran shkurt njerëzit. Pra, përfitimi jonë është pikërisht kjo. Elementi i sigurisë kombëtare. Elementi i sigurisë kombëtare. Neve kemi një kontekst në Shqipëri që s'pak po vepron. Mund të përdoret kjo si retorik për të mbrojtur, duke qenë se s'pak ka hyrë në zemër të kryeministrisë, apo është thjesht një retorik diabolike që përdoret brenda zhvillimeve të brendshme? Është e vështirë që të ndash një personazh atë që është veprimi i duhur me përfitimin nga veprimi i duhur. Pra, në raste konkret, kur ti shkon dhe ftohesh në një vend, sepse ti, po themi, e fut Shqipërinë, pra Rama futi Shqipërinë në bord. Kuptohet me vendimin e kuvendit e tjerë, por është marrë vendimin për të vajtur në një bord. Dhe ky është veprim i mirë për Shqipërinë nga ana e sigurisë kombëtare. E ke shumë të vështirë të ndash atë që është kredoja politike, pra që Rama del si një personazh i cili përfiton nga që ka bërë një veprim të duhur për Shqipërinë. E njëjta gjë siç ishte rasti i të folurit të Ramës në konferencë. Rama foli në konferencë, foli për UÇK, bëri shumë mirë që foli për UÇK. Mua personalisht më pëlqeu. Përses kritikave për Ramën që ata që aty veproi shumë mirë dhe unë mendoj që veproi shumë mirë. Edhe unë atë mendim dava. Atë që mendoj për Ramën, ata që më njohin e din fare mirë, nuk është nevojë që të ashtu, po pikërisht, por është një veprim që ishte i duhur. Dhe kishte të bënte edhe me kuadrin e asaj. Ishte i lidhur, mos kujtoni se nuk ishte i lidhur, sepse, siç e thash më përpara, mekanizmat botëror, pra ato që kanë ngritur OKB-ja, nuk kanë të bëjnë vetëm me thjesht me OKB-n, por kanë të bëjnë me mekanizma të tjerë se puna e gjykatave ndërkombëtare, që është pjesë e një rendi ekzistues. Dhe ne po shikojmë që gjykata ndërkombëtare, si ajo specialja që është tani, pra e ngritur me vullnetin e ndërkombëtarëve, më saktë me detyrimin ndërkombëtar për t'ia ngritur Kosovës, me sidomos në BE-ja, që Kosova ta ngritë në gjykatën speciale, ka dalë jashtë kontekstit të vet ligjor. Pra ke një prokuror i cili akuzon një komb të tërë për një grup strukturor kriminal. Akuzon Adem Jasharin për grup strukturor kriminal e tjerë. Pra del jashtë, se unë do e kuptoja nëse do ishte një, po themi, një akuzë tipit, okay, UÇK-ja është ngritur për liri, por gjatë luftës për liri ka kryer krime. Jam shumë dakord në kuadrin e asaj që është logjika juridike. Që është logjika juridike. Por dhe një logjikë timi. Por që ti të shkosh dhe të thuash, është një grup i strukturar kriminal që janë ngritur kastile për të marrë kontrollin e territorit dhe kanë mashtruar ndërkombëtarët që t'i ndihmonin që ta të merrin kontrollin e territorit. Kjo është totalisht jashtë logjikës juridike. Dhe është deformim, jo vetëm i historisë, po deformim dhe i ligjit në vetvete.
Dhe nuk e di se si e lejon gjykata atë prokuror që të shprehet në atë mënyrë, po tregon që kjo gjykatë ka dalë jashtë, është bërë ekstra ligjore tashmë. Është kthyer në diçka e cila shkon në kuadër të asaj që çdo strukturë ndërkombëtare, duke sikur është shkërmoqur OKB-ja, është shkërmoqur BE-ja, është shkërmoqur, po them drejtim politikës jashtme dhe të mekanizmeve që ka për kontroll. Është shkërmoqur, po themi, gjykata ndërkombëtare. Dhe në këtë kuadër është bordi i paqes. Dhe kjo gjykatë speciale që është shkërmoqur dhe me ato akuza të rënda, dhe në një moment ku ishte si bordi i paqes, ku është kritur pikërisht sepse janë shkërmoqur të gjëra, fjala Ramës bënte sens. Bënte sens. Dhe bënte sens edhe për faktin që me akuzat e padrejta të tjera dhe bën mirë edhe për interesin tonë kombëtar. Sepse fati i UÇK-s është pashmangshmërisht i lidhur me çështjen kombëtare shqiptare. Aty nuk po dënohen Është vërtet. Aty po tentohet të kriminalizohet një komb i tërë. Është vërtet. Dhe Dhe kjo kërkon është- sikur të vëj një baraspesh midis krimeve serbe. E ka marr një shiko, për të një ide të rënjes të strukturave ndërkombëtare. Në Kosovë ke gjykatat e Umnikut, e Oleksit, ke gjykatën ndërkombëtare të Hagës, ke edhe gjykatën speciale. Deri tani për krimet në Kosovë janë dënuar 42 shqiptarë dhe vetëm 35 serbë. Po, është vërtet. Tani Po të shikosh edhe dënimet që ka marrë pola ti politike po akuzon, ke dhe 10.000, ushtarake ke mbi serbe 10.000 shumë të pak. vrarë, ke me mira të zhdukur, ke mbi 1 milion veta që ka pasur pastrim etnik, të janë dënuar 35 veta. Ndërkohë që po diskutohet, pra numri që u soll për UÇK-n ishte numri zakonisht 100 viktima për ata që pa u gjykuar. Pra, për 10.000 të vrarë, për mira të zhdukur, për 1 milion të dëbuar, pastrim etnik, për genocid dhe për të tjera, dënon 35 veta, ndërkohë që për 100 vrarë dënon 42 veta. Domethënë, ka i diçka që ti je duke bërë politik me këto mekanizma ndërkombëtar. Je duke bërë politik e cila është totalisht e një anshme për të kundërshtuar faktorin shqiptar ose për të delegjitimuar faktorin shqiptar. Dhe në këtë kuadër, një folje e tillë kundër gjykatës dhe në mbështetje të UÇK-s është mëse e nevojshme nga ana e Ramës. Pastaj, e njëjta gjë edhe për Vjosa Osmani, me cila për mendimin tim ka bërë e ka zëvendësuar ose shumë mirë faktin që Albin Kurti ka qenë në një farë mënyrë po themi i izoluar nga Evropa dhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës për të patur takime ndërkombëtare të nivelit lart. Vjosa Osmani ka zëvendësuar më së miri, ka kryer detyrën e saj për mendimin tim jashtëzakonisht mirë dhe meriton që të me që janë zgjedhjet në po themi për për presidentin e Kosovës, janë tani sa afërmi, e meriton që të rizidhet në detyrë, për mendimin tim. Tani, këtu të kthehemi te pjesa çfarë përfitojnë. Veproi mirë dhe ky veprim i mirë dhe veprimi i dur, a kthehet në kredo politike? Po normal që kthehet në kredo politike. Është pjesë e lojës politike. Është pjesë e lojës. Është pjesë e lojës. Nëse ti kryen veprime të mira, merr kredo politike në vend. Nëse të kryen veprime të këqija, merr kredo të keqe politike në vend. Është shumë vërtet, vjen si shkak pasojë. Nuk janë, do të thonë janë gjëra që janë të ndërlidhura me njërin. Ti nuk mund ta shkputësh individin nga pozicioni i tij, e ke shumë të vështirë, do të thonë në veprimet që kryen. Zoti Tafani, doja një pyetje e cila lidhet me Partinë Demokratike dhe përsëri qëndrojmë në diplomaci. McAllister, kreu i punëve të jashtme, erdhi në Tiranë, takoi zonjën Tabaku, takoi kryeministin Rama, takoi eksponent Partisë Socialiste, takoi dhe zotin Bardhi, kur u pyet për zotin Berisha, nuk kam kohë për të takuar se do ikin në aeroport. Në anën tjetër, pas 1 ore apo 2 orësh, në selinë e Partisë Demokratike vjen një eurodeputet gjerman, por jo me ndonjë peshë të madhe. Çfarë simbolike ka kjo? Simbolika është e qartë, përsa kohë që Berisha ka akoma damkën e non grata, nuk është non grata vetëm nga, po themi, nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, po është edhe nga Britania e Madhe. Në kjo kthehet në një, po themi, në një peshë ose barë dhe për PD-n. Rënja institucionale BE-s ndjek njëjtën. Po ndjek sepse nuk është se po themi tashmë ne në Shqipëri kemi krijuar bindjen, paktën rezultati elektorale tregon këtë që Berisha nuk mund të fitojë zgjedhjet. Dhe një arsye pse Rama qëndron këmbë është që është Berisha aty. Kështu që edhe ata europianë të cilët duan rënien e Ramës
janë të interesuar që në kryet PD-s si dikush tjetër. Kuptohet, fatin e PD-s e ka në dorë, po themi, antarët e PD-s, cilët votojnë këtë duan, dhe është e drejtë të votojnë si duan. Por mesazhi politik ndër ndërkombëtarët është i qartë. Dhe kjo është ajo që të rikthehemi pikës parë, që ka ardhur koha për mendimin tim, që duhet parë për një PD, për te Berishës, dhe Berisha bënte mirë që të gjente dikë të cilin të kishte mundësi pra që njerëzit ta shikonin si pasardhësin e tij në krye të PD-s. Pavarësisht se kjo mund të duket jo dhe aq demokratike, por ashtu funksionon tani. Ashtu funksionon dhe jo çdo gjë do na duket demokratike. Duhet promovuar lideri i ardhshëm. Duhet promovuar lideri i ardhshëm sepse mund të, po themi, përveç faktit që ti ke një gjykat, pra çështja e Berishës është akoma në gjykat, mund të dënohet, mund edhe se nuk e dim, pavarësisht se dënimi duhet marrë formën e presë, që në rastin e Salianit, dhe ajo do zgjasë akoma, por në një farë mënyre është në të mirën e PD-s që të ketë një projekcion e dikujt që mund të jetë lideri i së ardhmes. Dhe kjo lidhet edhe me këto vizite, lidhet edhe me situatën politike në vend, lidhet me aksionin e opozitës që duhet të jetë tani, lidhet me zgjedhjet e 2027-s, çdo gjë është e lidhur pikërisht me këtë gjë. Dhe mendoj që gjitha domethënë çojnë në një pikë të vetme. Edhe një pyetje të fundit, zoti Tafani. SPAK si e shikonin në vazhdim? Pra, bëri një punë zoti Dumani, mendoni që zoti Brau do të vazhdoj me të njëjtin ritëm, do ta shpërsoj, apo do të ulen tonë ndaj politikës në një deduksion, nuk po them se kjo do të ishte abuzive, se përgjithësi në Shqipëri thonë si pas informacioneve që ka mune, gjithë gënjejse thonë si pas mendjes tyre, por kjo është gjë tjetër, por po ta them si deduksion logjik të ngjarjeve, zhvillimeve dhe çfarë ka treguar koha e veprimit të SPAK. SPAK ka pasur një periudhë në cilën SPAK duket sikur nuk ka vepruar, ka qenë bengraja në fillim. Por fatikisht ka qenë në një farë mënyrë edhe i varur nga fakti që sapo ishte krijuar struktura, duheshin krijuar struktura, duhet krijuar Mbretëria Kombëtare e Hetimit, pra duhesh marrë dosje të risistemuar që gjitha, pra ka qenë një periudhë në të cilën njerëzit kanë pasur një, po themi, një pritshmëri në SPAK, po SPAK duket sikur nuk vepronte. Në fakt SPAK ishte duke krijuar atë që ishte infrastruktura për të vepruar ato të tjera. Për të vepruar, po. Edhe çështjet që ngriti SPAK në kohën e drejtuesit më parshëm kanë qenë, po themi, jo dhe aq interesante. Domethënë, kjo ka bërë që të kishte një farë dyshimi, apo mendohesh që SPAK-u kishte dyshuar në funksionin e vet. Pastaj ka qenë në kohë e Dumanit në të cilën filluan ato që ishin goditje të mëdha. Dhe pastaj mund të shikojmë që me rastin e Brahos që është tani, një rast shumë të rëndësishëm siç është rasti i zëvendës kryeministres në detyrë. Gjë që e bën, po themi, në një farë mënyre si lakmus, si test prove se çfarë do jetë ardhmja e SPAK-ut në kuptimin e lëvizjes në drejtim të goditjes së figurave që tashmë janë të rëndësishme. Pra, në momentin kur ti godet ministra, zëvendësministra, kryeministra, e të tjera, ti nuk mund të ulesh tani të kthehesh tek mund të ulesh tek të shkosh tek roja i ministrisë, apo të shkosh te një këshilltar. Kështu që steka do të shkojë drejt. Kështu që për të ruajtur një farë standardi duhet që goditjet të jenë të mëdha. Dhe normalisht goditjet duhet të jenë të mëdha në Shqipëri sepse edhe korrupsionin nuk e bën roja te dera e ministrisë, nuk e bën as specialisti. Këtu korrupsionin e bën ministri, kryeministri, apo deputeti, apo kryetari i bashkisë. Këta janë kryesorët që vendosin. Këta janë kryesorët që ai kërkon të ndryshoj kodin e procedurës. Tani si jurist, se këtu do të gacmoja pak. Si jurist, ky kod procedure pse do të ndryshohet tani? Çfarë që kërkoj të jepet nuk mund të pezullosh një kryetar bashkie, një zëvendës kryeministër, një kryeministër, kërkon të fitoj kohë, pengon punën e SPAK-ut. Po, më tepër kërkon të fitoj kohë dhe të krijoj po themi një mbrojtje e vetes tij, gjë që është shumë e rrezikshme në kuadrin e asaj që ti për shembull mund të jesh ministër, të akuzohesh për vjedhje dhe askush mos të shkarkoj, dhe për sa kohë që je ministër ti nuk prek më njëri me dorë. Pra ti arrin në një pikë që
për sa kohë që nuk bën një vrasje dhe arrestohesh në flagrancë, pra kryen një Pra ti flagranca po këtë nuk kupton. vodhe, Ti mund të vjedhësh dhe mund të vazhdosh të qëndrosh në detyrë i pashqetësuar fare, i pandaluar dhe ti mund të vazhdosh të vjedhësh vazhdimisht. Megjithëse ndaj teje ka një akuzë, sepse për mënyrën se si funksionojnë gjërat në Shqipëri, në botë, kur ti ke një akuzë tjetër i jep dorëheqjen dhe largohet nga detyra. Ai kod që është ndërtuar në 1995 ka pasur parashikim për një tjetër kuadër ligjor, pra kodi është i 95-s, neni 242 është i 1995-s si kod i procedurës penale. Dhe ne atëherë nuk e kemi pas këtë kushtetutë që kemi tani, që është cop-cop në Qirallafi. Kemi pas dispozita kushtetuese, pastaj në 98 u bë kushtetuta e re e Republikës Shqipërisë, në cila u amendua aq herë sa tani nuk ka më sens, dhe duhet bërë një kushtetutë e re nga fillimi. Por është frika e madhe se kush do të bëj këtë ndryshim, sepse me ato tru që ka Rama, domethënë drejtim të mënyrën se si percepton pushtetin, është shumë e frikshme kjo gjë. mund ta bëj si e mendon vetë ai edhe dhe në këtë kuadër ti mund të duket sikur je, po themi, në një farë mënyrë garanton ekzekutivin nga ndërhyrjet e gjyqësorit. Pra, krijon një balans pushtetesh, por në krau tjetër ti nuk është se po krijon balans pushtetesh, ti po krijon imunitete të cilat mund të krijojnë vend për abuzim. Pra, problemi më të madh në Shqipëri nuk e kam hallin të fakti që shikoj një ministër po pezullohet. Halli më i madh i shqiptarëve në gjithë historinë e Shqipërisë nuk ka qenë se u pezulloi një ministër. Iko një ministër, vjen një tjetër këtu në Shqipëri, nuk është se janë gjeni, domethënë duke përfshirë dhe zëvendës kryeministën fjalë që nuk më duket ndonjë gjeni në anën po themi e formimit akademik, apo siç janë të tjerë, duke filluar dhe me Ramën, i cili në anën politike. Po duke filluar dhe me Ramën vetë, i cili në ana e formimit nuk është ekonomist apo po themi jurist që të ketë ato po themi vizionet për Shqipërinë, kupton? Dhe është më e rëndësishme pjesa që një person që abuzon pushtetin, ti hiqet mundësia të abuzojnë pushtetin, se sa një person që vjen si ministër aty të qëndrojë në detyrë sepse kemi një garanci që ai të veprojë dhe të bëjë si të dojë vetë pa u prekur nga pushteti gjyqësor. Për rastin e Shqipërisë është më e rëndësishme që një person i cili është, po themi, sidomos kur është akuzuar dhe me akuzë të rëndë, të mos ta ushtrojë me funksionin. Kjo është arsyeja që edhe ai nen ka qenë aty. Dhe ai ka qenë nen i cili nuk prekte ata persona të cilët ishin, po themi, të zgjedhur nga populli, po jo ekzekutivi. Jo ekzekutivi, se ekzekutivi në fakt është vendimarrje. Sepse i zgjedhja në popullit është një vullnet i popullit. Pra, siç ta dha vullnetin, funksionin popullit me votë, duhet ta heqë funksionin popullit me votë. Është vërtet fakt. Kurse funksionin ti pastaj kur e merr në një organ tjetër, atëherë keq më vjen, po duhet të jetë i pezullueshëm, sidomos në raste kur unë të akuzoj dhe ti vazhdon akoma e abuzon me pushtetin. Zoti Tafani, unë falenderoj shumë për kohën tuaj. Faleminderit. Të dashur miq, duke falenderuar secilin prej jush që na ndjek këtu në Antena Televizion, emisioni Sinjal, mos harroni të bëni subscribe, mos harroni të regjistroheni në kanalin ton, ta shpërndani sa më shumë në diasporë, por edhe kudo që flitet shqip dhe kudo që ka shqiptar, nga unë Ermal Peçi, miru pafshim dhe shihemi pas pak mbi zhvillimet dhe ngjarjet më të fundit.